Në kampionatin shtetëror për karate që u mbahet në Kavadar për grup moshat prej 10 deri në 13 vjeç, morën pjesë 46 klube të karates në Maqedoni, si dhe 228 garues. Klubi i karates Uskana kthehet në Kosovë me 8 medalje të arta, 1 të argjend dhe 2 të bronzta. Më 6 nëntor në Kavadar të mbahet kampionati shtetëror për fëmijë, ku ne si klub morëm pjesë me 7 garues në 2 disiplinat. Në këtë kampionat morën pjesë mbi 230 garues nga 46 klube të vendit. Konkurenca ishte mjaftëzakonisht e madhe, ku puna e garuesve tanë, disiplina, arritëm që të korrim suksese dhe ato 8 medalje të vendit parë, 1 medalje të vendit dytë dhe 2 medalje të vendit tretë, në dy disiplinat kata dhe kumite. Në kata individuale për meshkuj, vendin e pare morën Veron Dervishi dhe Nureddin Dervishi, kurse për kata individuale për femra, vendin e pare e morën Kaja Mingoska, Sara Alimi dhe Blerina Zendeli, si dhe vendin e dytë Joana Koqeska. Në kata ekipore morën vendin e pare Sara Alimi, Kaja Mingoska dhe Joana Koqeska. Në kategorinë e luftës për femra, vendin e parë për kategorinë plus 40 kg e fitoi Kaja Mingoska, në plus 44 kg vendin e parë mori Sara Alimi, si dhe në kategorinë minus 44 kg vendin e tretë e mori Blerina Zendeli. Në kategorinë e luftës për meshkuj plus 45 kg, medalje të bronzë mori Veron Dervishi. Vlen të theksohet se drejtësi në këtë kampionat ndauet dhe trenjerja e klubit të karates Uskana, zonja Jetmira Dervishi, ku është gjithashtu gjyqtare evropiane e karates. Në raportin e rezultateve nga ky kampionat shtetëror për fëmijë që u mbajt në Kavadar, klubi i karates Uskana u shpall klubi më i suksesshëm në Maqedoni për grup moshat 10 deri në 13 vjeç. Sport është i shtrenjtë. I pyetur se a ka ndonjë ndim për klubin e Uskanës, trenjeri Nureddin i shpret se mjete financiare ka, por nuk janë në nivelin e duhur që të mbulohen të gjitha shpenzimet. Sa i përket difmës dhe financimit të aktiviteteve tona, ne kemi pasur përkrahje nga ana e komunës së Kërçovës, edhe pse asnjëherë jo në nivelin e duhur, do me thonë jo sa ka qenë nevoja jonë si klub për mjete financiare dhe për të realizuar planet tona, dhe aktivitetet. Sporti karate, si çdo sport, është sport i shtret dhe kërkon mjete financiare të mëdha. Shumë herë shkaku i këtyve mjeteve ne disa herë ngjecim apo nuk kemi marrë pjesë në shumë gara të rëndësishme, por vetëm në disa prej tyre.